Kandidat, përshëndes, mirëmëngjes. Kur janë larguar këto luftanie dhe cili ka qenë misioni i tyre? Këto luftanijet e Marinës Turke janë larguar gjatë pasdites së djeshme nga ambientet e autoritetit portuar, ku ka qëndruar të bregëzuara për 2 ditë, por kanë qëndruar në total në vendin tonë për 6 ditë me radhë. Ato janë në fakt tanije që kanë si mision, janë të destinuara kryesisht për misione amfibe dhe transportin e trupave dhe pajisjeve, ndërsa misionet e tyre dytësore përfshijnë ndihmën humanitare, ndihmën ndaj fatkeqësive, si dhe ndihmën e transportin për qëllime mjekësore. Kanë qëndruar për 6 ditë në Shqipëri, në territorin shqiptar, 4 ditë në detë hapur dhe 2 ditë të bregëzuara në portin e Durrësit, pasi kanë zhvilluar një stërvitje të përbashkët në detë hapur në funksion të programeve stërvitore të Akademisë Detare Turke. Është bërë udhës tashmë që në portin e Durrësit qëndrojnë anije luftarake, të cilat vinë për misionet përbashkëta me ato forcat shqiptare, ndërkohë që e tillë në fakt ka qenë edhe situata për sa i takon dy luftanieve më të fundit që e kanë vizituar portin e Durrësit, kanë qëndruar për 6 ditë dhe më pas kanë 4 ditë në detë hapur, 2 ditë kanë qëndruar të bregëzuara për të pushuar në portin e Durrësit dhe mandej gjatë pasdites së djeshme janë larguar. Ka patur informacion nga autoriteti portual Kloidas për të gjitha ditët e qëndrimit, themi për 6 ditët që kanë qenë në territorin shqiptar këto dy luftanie të Marinës Turke për misionin e përbashkët, se si ka shkuar apo nëse do të ketë të tjera në vijim? Autoriteti portual në fakt jep informacionet të cunguara në të tila raste, sepse është Ministria e Mbrojtjes ajo që mund të bëjë detajimin e gjithshkaje që ndodhë përsa i takon luftanieve që vinë në portin e Durrësit. Ajo që autoriteti portual ka deklaruar, të paktën në rrjetet sociale që autoriteti portual ka qënë stërvitja e përbashkët që kanë zhvilluar në portin e Durrësit, në detë hapur, dhe ka fati i qëndrimit, pra përsa ko ka qëndruar në portin e Durrësit. Ndërsa më te për detaje, sigurisht që i takon Ministrisë Mbrojtjes të japë, për lidhur me atës të qëfar ka ndodhur, apo nëse do të vizitojnë sërish e luftanijet të tila, apo ndoshta të shteteve të tjera, si që kemi parë shpesherë të ndodhë portin e Durrësit. Dhe im tani nuk ka një informacion, sigurisht që të informacione ne imësojmë në momentin kur anijet bregzohen në portin e Durrësit dhe ku qëndrojnë për një apo dy ditë, jo më shumë, për të pushuar në mënyrë që stafet të pushojnë edhe të kenë mundësi më pas të nisen drejt vendeve të tyre. E thash, kanë qënë të shumë të luftanije që kanë dritur në portin e Durrësit, por gjithmonë informacioni ka qënë kaq, informacion historik lidhur me anijet, dhe më pas, më te për detaje, mësohen nga Ministria e Mbrojtjes në momentet kur ka interes, si nga mediat, ashtu edhe nga qytetarët. Mirë, Kloida, falenderoj shumë për gjitha informacionet që solla.